Partia Demokratike ka sulmuar Bashkinë e Tiranës se ka dyfishuar taksat, rritje që prek kryesisht biznesin. Antarja kryesisë PD-s Jorita Tabaku së bashku me Florion Mimën, për ditësh kanë zhvilluar takime me biznesin, jo vetëm për t'u shpjeguar platformën e PD-s për ekonominë, por edhe për t'u njohur me problematikën me të cilën ata përballen. E një prej shqetësimeve të tyre kryesore është rritja e taksave nga Bashkia e Tiranës. Konkretisht, një biznes që zotron një market vogël në zonën e Tiranës paguan 41.000 ose 410.000 lekë më shumë taksa në vit. Sipas Tabakut, e njëjta situatë është edhe me biznesin e mesëm e të madh. Një biznes i mesëm për shkak të rritjes së taksave nga Arion Velia i paguan 54.000 lekë ose 540.000 lekë më shumë në arkë në bashkisë. Një biznes i madh, ashtu siç paraqitet në grafik, paguan rreth 107.000 lekë më shumë dhe unë këtu kam faturat të cilat vijnë nga biznese në qytetin e Tiranës. Sipas opozitës, qytetarët e Tiranës paguajnë 328 milion euro taksa shtesë, të cilat nuk shkojnë për rritjen e cilësisë së jetës në kryeqytet. Rritja e taksave nga Bashkia e Veliaj dhe nga Qeveria e Ramës është arsyeja sepse sot në Tiranë janë mbyllur mbi 25.000 biznese, duke e kthyer Tiranën në qytetin më të shtrenjt, me qytetin me taksa më të larta, në qytetin e pamundësisë. Në 30 qershor Erjon Veliaj do të kërkojë mandatin e dytë në kryebashkisë së kryeqytetit. Por për opozitën ai është simboli i rritjes së taksave e projekteve korruptive, si tenderat e kompanisë Fusha apo shkollat me koncesion.